Po këshilla ime do të ishte që të reflektojmë pak, sepse mundemi me arritë që të kemi një shoqëri ku gratë dhe burrat janë dhe vajzat janë të barabartë. Sidomos kemi një rol shumë të madh në parandalim të dhunës, sepse jo veç pse unë uvheqi këtë program mirë, po fatkeqësisht është problematik shumë e madhe dhuna ndaj grave. Dhe mendoj që tu i pas parasysh shumë studime të cilat na tregojnë se ne si kosovare konsiderojmë ende dhunën si çështje private. Unë këtu i bëj thirrje secilit qytetar dhe secilës qytetare ta raportoj dhunën aty ku e den, sepse jo gjithmonë viktimat kanë guximin vetë ta marrin këtë guxim dhe ta kërkojnë mbështetje. Duke qenë zëri i viktimave, ne mundemi me shpëtu edhe një jetë. Dhe mendoj që në këtë njërë kishim mujt me jap një kontribut mjaftë madhë të qenë qytetar aktiv, të qenë zëri i viktimave dhe ata të cilët e denojnë krimin. Për ndryshe, bëhemi bashkë pjesëmarrës në krim.